Do të cilë duke këto variante të kopertina që kemi dhe rani? Si ke përdojrë të ngjyrat? Nuk e kemë gjëllë. Kjo është logo? Nuk kom përqenë. Së më përqenë këtë fonti? Helvetika është? Jigni. Këtu është arredimi. Për pasur një pamje më të qartë për largu pak të rafti. Okay, ikim tani. Oh, çuna po bëhet kartë ndërrisë lehtë. Cila nga këto variante të pëlqen më shumë? Nuk janë të gjitha njësoj? Jo. Më shumë nga gradienti gris. Do të kaloj pak atë në Magdalen për të drejzalimin, për videot dhe për fotot. Për të dritarin të morë, domethënë se do ta filmojmë sot apo nesër? Do bëhet nesër. Okej, sot pas dita. Nesër, 9. Apo mund ta bëjmë edhe sot? E keni bër? Aida, duhet të shkojmë në Magdalen për xhirime.